Ajo kove të fundit është super aktivizuar, po sjell projekte të një pasnjëshme dhe nuk do të ndale, do të sjell edhe disa të tjera në vjem, po ashtu edhe bashkëpunime. E kam fjalën për artistën Angelina Hadrxhona, e cila vjen sonte në privé për të na shpalosur më shumë detaje rreth jetës së saj. Jetës që po bën mes vendeve Shqipëse dhe Amerikës. Çfarë ka të rete ajo? Çfarë ka për të treguar privés kësaj here? E ndjekim materialin përgatitur nga Floriana Lili. Showbizi dhe personajët që bëjnë pjesë në të, shpesh din të jenë të qudetshëm. Kur vje puna tek simpatia e publikut për kundër paraqitjeve ose jo paraqitjeve. Angelina Hadrxhonaj është nga pak fytyra publike që qëndroj aktive në lajmet roz e një ashtu pati interesin e publikut për kundër mos prodhimtaris në muzikë për vite e vite më radhë. Tani këngëtarja është rikthyer me disa projekte, që të gjitha në gjuhën angleze, kështu duke vënë në pikë pyetje se a ishte apo jo i duhuri si rikthem. Mendoj që po, sepse s'kum dasht me bu diçka shumë komerciale si fillim. Sepse kum dasht më shumë njerëzit me më vlerësu si artiste, se e kom pasat dhe si kompleks me thonë drejtën se kanë thonë qika Elbëris kujton se din me knu e po donë më bu këngëtare se e ka mamin këngëtare. Po në, jo se jam une, adin, duhet më kom pak ma më dhese, po jam këngëtare shumë e mirë. Edhe kom dash njerëz me vlerësu ma shumë për atë fakt, se sa për adin me kom thjesht konga një super hit i lirë se qaq. Angelina është pak sa nga dalshme, e qetë edhe jo nga ata tipa me shpirtin në fëtë. Thjesht si bëhet vonë. Këto këngë që këngëtarja publikoj, a do t'jenë të shoqëruar nga tjera projekte, apo do t'ketë përsëri pauzë? Fillim, du më thonë që nuk o konë qëllimisht aja që e kom bo një kongë e të një jëmë dërpre, unë e kom dashtë më shku në Amerikë për shkollë, edhe të një jëmë dediku fakultetit, kështu që muzikën e kom lonë dytën, po gjithmonë e kom dashtë shumë, e kom knu gjithmonë, kështu që normalisht tash që i kom rahatu dosane, du me kon pjesë muzikës edhe normalisht marrë me projekte të reja shumë shpesh. Kur këngët u publikuan, dollën shumë lajme, komente duke vërshuar internetin me shprehjet se Angelina nuk po e gjen vetën. Kjo është një kopje e Beyoncé-i. Një detaj nga ajo, një tjetër nga kjo, e më së paku nga vetë Angelina. Me thonë drejtën, klipet asë nuk... Unë e marë super kompliment është për mu, me më thonë që i ngjanë vokalisht ose me duki. Ajo është klipet e Beyoncé i zbojnë miliona dolar. I ani është t'i bojnë Kosovë me një projekt, një ekip shumë talentum. Kështu që sa do pak me ju arrit ati krasimi, është për mu është super kompliment. Dhe nuk e marë as kur se kom marë ofendim. Vokalisht, unë në gjyra më gjanë, se nuk është se mundona, ndërsa për visuals, për vizualisht, koncepti nuk e kom bo vetë, e ka bo Dina, që e përshëndes shumë. Thjesht rastësi, nuk e di, nashta, okej, unë s'po thëmë, I look up to her, e kom adim si ndër të preferumet e mija, për nuk është se e bëj qëllimisht për mu dokë. Fati janë që në gjanë zoni, së përdi që me thone. Gina, të gjitha projekte të reja i soli në gjuhën angleze, kështu duke bërë më të ditur qëllime në saj për tregun në ndërkomtar. Une, me thonë drejten, kur nuk këm dasht me bo kompromis për me bo në muzik veç për adin masën, sepse për shembull adin që kjo rrymë po hetë dhe po bëj edhe onë qështu që me adin me më pranu publiku ma lip. Që kjo muzikë më flenë shpirt mu, e kom bo me shumë dashuri, për mu ka rëndësi shumë edhe tekste, nuk është veç adin mi bo dy fjallë një përsërit të bëhet kapshme edhe të bëhet hit. Për fillim, që kjo du me konë une, adin të një normalisht edhe duhet mi bo dosane që adin me konë ma për publik. Po, komenu që kur je true to yourself, kur je i vërtet me vetën tone,
bën fansa që janë ma zjarët për ty si artist, sësa për muzikën tone. So, që ata këm dasht me bo se fillim të një, sa në ndryshojnë, po. Pas tyre këngve, koha është që këngëtare të sjellë diçka më me ritëm, më të hapur dhe më verore. Kënga re është në përpunim, e pse jo të mos jetë edhe duet? Jam diskutime për duete, kam dëshirë me bo diçka edhe nashta jo 100% shqip, po me pas shqip, ose është hala dhe në bisedime, po që duhet me konë, me thonë drejten, pak ma up tempo për verë, sepse edhe në është edhe koha i njerëzit jonë ma happy gjatë verës, sësa për shamu kur bjen shije pak ma depressed e dojnë edhe në muzikë pak ma moody. So, yeah, pak ma që me thonë up tempo për verë. Nëse do t'i jepi mundësia të ketë duete me gjinë njëjtë, cilën këngëtare do t'a zgjathe? Ka shumë artiste shqiptare që unë i vlerësoj shumë. Artistikisht, se s'po foli kështu si femna. Ka, jo me gatshme normal, sa edhe në kish shku. Ka edhe artiste që janë shumë me frymë përëndimora, dhe nuk janë shumë komercial që kanë qef masa këto. Kështu që po, dhe në kish shku muzika bashkë. Kush? Kësha vequ Era i Strefin edhe Elvanën edhe ka shumë, s'pu du mja njës, Durata Dora ka kush me thonë tjetër qëtash s'pu më vinë krejt, po ka shumë se adin, kove të fundit kom najt edhe këtu ma shumë, so kom një edhe muzikë shqip shumë. So ka artista shumë të mira, që më pëlqenë shumë. Me të publikuar këngën e parë të rikëthimit të Angelinës, një lajme mori lmalin në troje tona. Kim Kardashian bëri share projektin e shumë pritur të Angelinës. Normal, Arieli, ai është shumë krenar për mu. Diçka të vogël me bone, ai këtë tranohet. Ato akon vla, akon familje, ai së shokë jam. Më ka pa thonë që ja këm të regu të kimit e dënë me ta bo share, po adin këm thonë, adin ka thonë që ashtu se bënë. E se këm marrë kështu adin me prit që për ma bënë a kur gjoj, bile jo më konë gjumë, si jo më konë kënej, kër më ka shkruar jeli, ka thonë të ka bo kimi share. Kër jo më që as vetë se këm besu, të isha adin normal është diçka huge. Edhe kështu shumë e mirë ajo, edhe kër i kom shku falimderit që me kështu më ka këti përgjigje, shumë e mirë. Edhe normal, emocion, është shumë, se Kim Kardashian mo. Të gjithë e dim që të bësh pjesë e Instagramit të Kim Kardashian, duhet ose t'jesh në interes të yllit, ose të paguash shumat më dha për një story. Jo, kur një cëndë, zero, kur një. E di, kushton shumë se i kom pa dhe qëta shobu e madhe që sa po paguhen këta matë mbajtit për një post ose një story, po cintin vela, kur një cëndë. Shejru bë, si pas Angelinës, Kim nuk e pa as edhe një cent për atë punë. E tani në qëfaru për këthyje, a i shejrë nga Kim Kardashian që këngëtarja e daloj më së mire. Shejri është për këthyje edhe në views, normal është për këthyje edhe normal ku marrë shumë mesajet njerëzve që Kim Kardashian brought me here. Adin, shumë fansa që jënë bo adin pe Kimit. Edhe normal të një shqiptarët, aty o konë ma e madhja që u po në nëmi. Po, të në anime është interesant, a dinë se në Amerikë ishe nuk gjithkon në shenë rrugë, nuk do këtë diqysh me thonë, u e pava. A mo të shqiptarët hala është, a dinë shumë e madhe normal, a dinë se ndër njerëzit ma followed në botë. Sidomos femnat në Shqipni, në Kosovë,
Krejta kanë inspirim, edhe Kimin, edhe Kylie, edhe qysh doken, edhe qysh veshen, qysh gjithçka. Jo veç shqiptart, krejt bot, trupat, krejt dojnë mu bo si Kimi, si Kylie. Këngëtare Hader Gjonaj, e dim që është nga Kosova, jeton në Amerikë dhe jo shpesh her ka qenë e pranish me këtej. Por tani, po që ka shpeshtuar ardhjet në trojt shqiptare. E kjo na bën të mendojmë mos rastësisht ka gjetur diçka nga fati. Si fillim, kam thënë që s'kam pas angazhime në shkollë për me kon atë aty non-stop. Kur je aq shumë larg pej familjes këto, të merr malli edhe më shumë, so vjen më shpesh. Edhe plus këto vitin e fundit Covidi e kom evituar me shku në Amerikë sepse jon kon çdo gjë mbyll edhe më mirë këtu me njerëz të shtëpisë sa atje më shëlon shpe vetëm. Kthehemi direkt në pyetje. Është apo jo e dashuruar në ndonjë mashkull Angelina? Jam ça folet në internet nuk është e vërtetë. Nuk kam lidhje hiç. Edhe normal s'kam edhe lidhje pse më dal me demantu se edhe e vërteta merret vesh, po nuk kam lidhje. So, përveç asaj na që folet në internet, normalisht e kam moshën me pas diçka serioze. Kështu që jam mirë. Jena mirë, jena qetë. Angelina për qatë intervistës duke e qetë, e lumëtur. Madje nuk i bëhej vonë për çfarë do që e pyesje. Kjo e bije që këngëtare emocionalisht qëndronë mirë. Jam shumë e qetë. Si jam konë moti, shka që qetë, jam shumë mirë. Nashta... Më ka bo mirë edhe që jëmë konë këto shumë, se në Amerika dhe një njerëzit pak ma tëftë, ma gjithë kush e ka atë grupin e vetë, një është pak edhe i përjashtu. Po këto jëmë emocionalisht shumë mirë. Kthehemi në një pikë më herët në familjen e këngëtarës dhe të pathënën me saj dhe Patrick Ramosaj. Këngëtarët dhe vajzë dhe tezës dikur patën një zënk që i bëri të shkëputen nga gjitha rjetet sociale mes njëra tjetërës, cila është e vërteta në këtë mes mes dyshës. Për shembull, çfarë shkruhet në internet dhe ka një herë se jam impulsive dhe thom du mi qik një story me thon so që shto, aden po të një thom pse po sqarohesh, aden se njerëzit ka me fol që ka me fol qa dojnë, aden. Kështu që me Beatrixe në konë një zëng zdiq me thonë, a din që shresh, pëse ma mure, pëse ta dhash, a ma mu e po ta one, pa lidhja, a din, po Trixa është pak ma jetë hatri shumë. Të një pa ti hek pe i follow, pa krejt mua, me pat me mua e hek i mamën, e hek i Agnesën, e hek i krejt, të një thash, a din, e ka pas një farë për ju dhe a o konë për aty në asdi. Po, të një edhe në moj shaj në aty dhe shak, qysh më ka he e ka din. Të një u pata bo gati për me thonë që adin nuk ka lidhje që apo thonë njerëzit. Thonë e Trixën e kom si Agnesën, motër. E normal tjetë hatri shumë të dikush që e donë, se sa dikush që adin nuk t'interesan. Kështu që vëkej në aty shumë kërthëshe njerëzit që jon hongër se s'ka dasht Arieli minimu o kona për gazeta. Une minimu Trixën, bona copa vet, e lima me pas mundësi dikush tjetër minimu. Kështu që më vjen vikejnati kur theshe njerëzit adin jon hongër për qasisa në banale, por nuk është të vërtet, o kon një zëng, një diçka pa lidhje në shpia ashtu, po o kon në është ta hona plota zdi. I ka majtë ma shumë i nati. Kur të gjithë janë këngëtar, e të famë shumë brenda një familje, vështirë se funksionimi do tjetë i drejtë dhe patmeta. E aqë më pak nëse të gjithë janë në interes për syrin e kamerës. Me thonë drejten, janë kretë shumë, e supportojmë kretë një tjetërin shumë. Edhe dje kështu e folë me Beatrixën, një shoqe këtu e vetë që
se Albani është kënge, pjesë e këngës magjike, tha, pëse s'po shkon edhe ti, edhe tha, adin, ja lejmë rëndë një një tjetëri, dhe adin. So, gjithmonë e kemi bo atë punë, që për shemull, kur është momenti i Albanit me shajnë, kur kush nuk ja merë atë moment, me hi e dhonë edhe mami edhe trikë sa mu bo atë te, për apo këptan, so i lejmë hapsirë një një tjetërit për me pas momentin e vetë. Së shpejti, këktarët të rikthehet në Amerikë për të vazhduar planet e saj.